Hapësirat publike në vijën bregdetare nga ura Dajlani deri në Plepa thuajse janë inekzistente. Jo të gjithë kanë mundësinë për të përballuar çmimet që vendosen për të marrë një çadër me shezlon nga privatët. Në stacionin e dytë në zonën e plazhit, ose siç njihet ndryshe rrota e kuqe, pushuesit shprehen mjaft të indinjuar, pasi dhe ajo pak hapësirë që ishte për ta, rrëzë në vijën e parë dhe të dytë me shezlone. A mendoni që plazhi i Durrësit duhet kishte më tepër ambiente publike për ju? Po, më tepër do të kishte. Unë thëmë të kishte si që ka pas para 90-s. Vija verdh, të vjetë, mos këtë. Me gjatë, të të kjo pika, vijë gjithmonë, është ma mirë, mirë. Gjithmonë vini me qadër vetë nga shpia, nuk merë një njërë shëzlonë? Po, këmë takat me marë, ne së marëm lekë, jemi pensionista. Shëzlonët janë, pastaj nuk ka, dyshe ku ne kemi në shpi, ne kemi nevoj për ranë, rëmatizm gjana. A më mirë kura me ranë, se sa me shëzlonë. Unë kam qenë 3 vjetë reshtu, si si vjetë një, nuk kam parë. Vetëm këj vend të eshtë, vetëm këj vend të eshtë për privatë. Edhe nga ura ndë e ti bjeqë, dhe për qenë nuk ka. Vetëm këj vend e këtu, plus tu, po... Ati para i ka zënë me qadrat ati. O burro kur zënë e copë, se kuptojnë. Gjuna dhe kalamajt, lozën këtu edhe nuk dalin do të në ndetë. Nuk ka, ja vetëm kjo copë tu eshtë, mund t'i bini rrëtë për qarë, nuk ka. Pa tjetër, duhet këtë. Se i kanë zënë shumë këto lokalet, bashkia duhet ndërhy, që ose ka mundësi. Pa tjetër që ka mundësi se ka kompetencët e veta, të lejo e njerëzi që nuk kanë mundësi që të paguin qadrën. Ju gjithmonë me qadrën me vete vini? Po, po. Ju lejojnë të nuk ju nxjerrin pengesa? Shka pengesë, nga pjesë jo, po janë pjesë të vogla, zonat vogla që u shërben njerëzve. Piku i sezonit veror bën që pronarët e këtyre qadrave të rrisin shmime duke shkuar deri në 500 lekë të reja, vlerë e cila është e papërballueshme nga xhepat e buxhetorëve dhe pensionistëve.